nëna e këshillit të mirë, është pajtorja e Shqipërisë. Por çfarë është një këshill i mirë? Këshilli i mirë është një rrugë që ti nuk mendove. Këshilli i mirë ka aromën e të papriturit. Ne shpesh kërkon këshilla, themi, nëse ti ishe unë, çfarë do të bëje në vendin tim? Por ti nuk je unë, atëherë nuk mund të thuash çfarë unë do të bëj. Nëse e them, nuk jap një këshill të mirë. Vera e gëzimit përfundoi. Nena i tha Jezusit, cili do t'ju thotë, bëjeni. Peshkatarët nuk ishin gjuajtur asgjë. Jezusi i tha, hidhni rrjetet në krahun e djathtë, do të gjeni. Në këtë kohë jemi të gjithë duke mërzitur. Një këshill i mirë është një rrugë për të spikur diçka të dobishëm nga një kohë që duket kot. Mendo pak. Kush të ka dhënë një këshill që të ka hapur mendjen, që ka dhënë gëzimin për të jetuar? Si ka bërë? Ndoshta e ka gjetur një mënyrë për të shikuar ma tanë një pengese, një rrugë për të ka përcyre. Shiko tutje, hidhe zemrëtande ma tanë pengeses. Ja, një këshill i mirë.